Mi mirë dita dhe mirë se erdhët në këtë transmitim të drejt për drejt, duke filluar me urimin, gëzuar Sultan Novruzin për të gjithë besimtarët musliman në përgjësi dhe për ata bektashin në veçanti. Gëzuar këtë ditë të ndërruar mi të gjithë ju që po më dishni në transmitim të drejt për drejt dhe uroj vetëm dashuri, pache dhe harmoni në familjet të tuaja. Kjo shumë më rëndësishme, një mesaj që ne japim gjithë do dit në transmitim tona drejt për drejta në përmjet dhe halëve familjare që trajtojmë gjithë do në këtë studio. Në pak takimi unë i fundit për shkak të zhvillimeve të fundit politike në vënd, dje nuk jemi takuar së bashku, ka qënë historia e një zonje e cila kishë humbur djalin, por edhe bashkëshortin. Tre jetimët e djalit u trajtuan gjatë në këtë studio dhe në fakt premtimi drejt për drejt ishte i agjensis investigative stop krimit. Zotit Fatmir Sena ka shkuar në këtë familje, e ka ndimuar atë dhe tani presim edhe për gjigje në kryetarit të bashkis për gjetjen e një punet të nënës të tre jetimve. Ndjek materialin dhe rikthejmë me njërë në studio. Sot jemi tek familja e fatë njërë, si që i dhamë vlatin të emisioni me zemër të hapër, dhe me njëhe ka reaguar presidenti i Ugas në Shqipëri, dhe ka sa nga dhe të gjithë bashkëmëntorët e agensisë në cikative stop krimi, kanë kontribuar dhe ja ku janë të gjithë ushimet këtu, i imi siguruar për një vitë dhe falenderim emision me zemër të hapër që po bëndë të sensibilizim të eqëmohë. Jemi shumë të kënaqë për të ndimesë që nga dhanë të mi vetëmi, Ja, në një shumë falenderit, të gjitha. Në duke falenderuar Zotin Fatmir Sena dhe Agencin investigative stop Krimit, falenderuar dhe gjitha ta që kanë telefonuar në korë, rekord, të gjithë teleshikuesi që kanë dashur të ndimojnë këtë familjen. Tashmo për emtimin betet i kryetarit të bashkisës e Lenicës, Zotit përparim Shametaj për rehabilitimin në një punë të në nësë këtyre tre jetimve për të lecuar sa do pak këtë familje me një dhimbje shumë të madhe. Dhe duke shpresuar që kjo familje tashmë po e merë rrugzidhje në saj, unë shpresoj që një rrugzidhje të gjej dhe personajën që kam britur ditën e sotme në këtë studio. Por më shumë dikim këtë material dhe rikëthejemi për të njohë në këtë ditë të veçant një grua me zemër të madhe dhe një grua shumë të veçant me jetën e saj. Aty ku një vajzë 35 vjeqare me sindromën daun dhe me prapambetje të theksuara mendore që në më moshën 2-3 muaj që braktiset nga nëna e saj biologjike tashmë rritet me bashketuesin e babajt të saj i cilë është larguar nga kjo jetë 8 vite më parë. Ndjekë e materialin. Historia që do të trajtohet sot në emisionin me zemër të hapur është sa një rëzore ashtu edhe e trisht. Një grua 55 vjeqare përballet sot me një vështirësi të jash zakonshme. Ajo përkujdeset prej vitesh për vajzën e bashketuesit të saj, i cili ka ndëruar jetë. 55 vjeqarja dikur ka patur një martes nga e cila ka tre fëmi. Kjo martes shkoj drejt divorcit dhe ajo në moshën 35 vjeqare filloj të bashketonte me një bur i cili gjithashtu ishte i divorcuar nga grua ja e ti e par dhe kishte marë në kujdesari vajzën e cila vuan nga prapampetje e thellë mëndore. 55 vjeqarja e ka gjithur vajzën 7 vjeq dhe është përkujdesur për të si kur të ishte vaizë e saj por fati soli që bashketusi pra baba i vajzës të ndëron të jetë. Aktualisht 55 vjeqarja do të shkojë në Francë tek fëmijët e saj, që i ka nga martesa e saj parë, por në anën tjetër, ajo nuk do të abraktis vajzën e ish bashketuesit dhe të atë në mes të katë rrugve. Askush nga familjarët e të ndjerit nuk është përgjigjur, ma di dhe oma biologjike e vajzës, e ka braktisur atë vetëm 2 muajshem. Ndaj sot, 55 vjeqarja nuk po gjenë zgjidje as nga instrucionet e vendit. Ajo do të bëj apel për ndimu. Kjo është historia e një zonje shumë të veçantë dhe me historinë shumë të veçantë të vajzës bashkituesit të saj. A i ka ndruar jetë vetëm 8 vite më parë, vajzën e ka gjetur vetëm 7 vjeqe, për cilën është përkujdesur gjithë të vite. Vajza me aftësi të kufizuara tashmë është 35 vjeqare, por zonja 55 vjeqare duke qënë se ka dhe fëmijët e saj, dhe ato ndodhen në Francë, kanë kërkuar për shkak të rëndesës e saj shëndecore, ti bashkohet tre fëmive të saj biologjik, por mëndjen e ka pikërish të këvajzaj që gjeti 7 vjeqe dhe është përkujdesur. Ajo kam betur e vetme, e vetme ajo nuk mund të thoj të këfëmijët për talën në qelë të hapur këtë vajzë, sepse është përkujdesur dhe i dhe më shpirti. Me mua në studio, zonja Irena Cara, për shëndetje, mirë se shëndetje. erdhe në këtë studio. E shëllë në gjithë prej kur zonja Iren, kur me se po sakrifikon gjëndjen të ndeshëndecore, fëmijët të tu biologikë që ndodhe në Francë, të kërkojnë t'i bashkohesh atyre për shkak të kushteve që ti ndodhesh, por ndërkohë uh, gjysmën e zemrës e ke këtu në Shqipëri. Mos sem pjesën më të madhe të zemrës tonë. Besoj se pjesa më e madhe, se fëmijët e mi janë tamam atje. Mm. Kurse kjo s'ka asnjëri. E ke gjetur në moshën 7 vjeç edhe unë do flas për mënyrën se si e ke gjetur, si e ke trajtuar edhe um, po e ty nga momenti në moment, mos bashkimin me fëmijët e tu, sepse nuk ke ku e lë vajzën e bashkjetuesit do të flasim se ajo gjëndet e vetë me sot, as nuk kujdeset për vetë shteje. Mirë, me mua në studio, avokati zotin duhe pjetra për shëndetje mirë se erde në këtë studio, avokat. Aurela Agaliu, psikologja jo në përhershme, për shëndetje mirë se erde, Aurel, dhe për balë ljush, avokati Klodian Reci, opinionist për shëndetje mirë se erde, dhe që vini nga shëqata antikorupcion. Falem Klodi që e me mua në studio. Zonja Irina, do doja të flistim para prakisht. Uh, sepse të dhëmë shpirti, kemi kolu gjatë për para se të në transmitim të drejt për drejt edhe për shkak të emocioneve që ju keni. Plasim pak për jetën tuaj, 55 dhe 50 vjeqare, një martese par, uh, me tre fmi, fmijet e tu, për sa kosh kanë emigruar në shtetin francesë? Uh, një martese par, asë njëri nuk do që të shkatrojnë një familje, por martese e par ishte shumë e vështirë, jetova 15 vjetë, me bat në fmi dhe të mi, pasaj u uh, divorcova lidha me personin në fjalë, babën e Marinellës. Mm -hmm. Bashkjetuam, nuk kam bërë kunorësim, nështë e ishte një gabim që së më që sot Marinella gjendët në këtë pjesë. Nuk kam të drejt të markë, asë kur kumë përve shtetit tim, shqiptar, nuk mund e nëzjerë, nuk mund e nëzjerë i pashaport, kam shku... Me nëzjerë pashaportën, më kanë mërë mbas dy ditë në telefon, më kanë tanë pashaportë e Marinellës, nuk, nuk bënë, se shumë firmën, unë dorën si shi, dorës Marinellës, se nuk dinë. Mitë e mitë, vajzët të tërë shu bërë nga ti 12-15 vjetë që është në Fransë, është në mërtume me francesë, ka një familje të mrekullushme, po është të edhe dy qunat e mi, njëri i mërtume, tjetëri i pa mërtume. A fëmë bitë mi bëndë pa mundërën që unë të jemë pranë tyra, por nuk mund të shkaj. Mu më ka dal viza për më shkuatje, ja, unë nuk mund i këzë e fëmë bitë e mi. Cikur si kam së këtu, se Dhe të rimisht, Marinella ka qënë shumë e smunë, ka qënë shumë e dhunshme. Pa më vërësishtë të ashtima zvdekis të nështë ajo e kuptoj që ishte vetëm këtë botë dhe karanë, nuk është më agresive, por është vetëm. Mirë, zënja Rina, unë të do doja të të njëa për karakterin e veçanë, se jo bon që do kush bënë atë që ju bënë, sepse Marinella në vajza është brektisur në moshën 2-3 muajshën nga nëna biologike. Po, nënës biologike i kam kërku disa herëndim, <coughs> <coughs> jo që t'ja prish familje asaj, Është? Zonja ka kryuar një familje tjetër? Po, mm -hmm. jeton në Shqipëri, edhe në Greqi, mm -hmm. unë së du tja prish, i kam thanda si herës du me të prish familjen, po ama du të një mëshë, me vajzën të kema një pashaport, kema një akt notarial që unë vajzën mund t'a amar dhe mund të leviz përja shteti, se mund dil të viza ishte kjo pjesë. <coughs> Ajo mi shputi gjitha mardhanjat, nga thanë, mos më shqetëso, kam familjen time, jam smun, kam problemet të mi, nise ka problemet të vetë, nuk, nuk mune pra e gjykoj, ashtu donë, ashtu banë. Por unë du të qkoj tani ke fmi të mi, nuk kam ma forës, nuk mund jetoj i lërkë fmi të mi, me pak fjalë, nuk mund jetoj i lërkë fmi të mi, para ama dhe marinele nuk mund e lejë pëshirë të fatit. Zunjerina, unë ndaloj pak të këmomenti njojës në bëbajnë e marinele. Si ka që në këj moment, sepse në atë korë nuk besoj se e kishe menduar se do vinë të kjo ditë dhe do ishe në këtë situatë që jemi sot dhe do ta diskutojmë gjatë pse Marinella, por dhe ju bashkë me të jeni në një situatë shumë të vështirë ligjore. Do ndalojmë pak tek momenti moment i njojës me bëbajnë e Marinellas. A i kështë marë parasysha, biseduat që personin në fjalë kishte një fmi me aftësit kufizuara, një fmi ndryshe dhe për këtë shkakt aftësisë saj ndryshe, nëna i kishtë braktisur sapo mësoj që uh, vajza buon me sindromën uh, down. Pra ndaj, do doja ti, ti ndanim këto biseda. Si ishte njoja me babajnë e Marinelës, me ba, të ndjerin tashma? Babajnë e Marinelës mu më ma, më një me fmitë e mi, se uh -huh. unë hika nga prindëri, nga baba i fmive, isha me tre fmi. Uh -huh. Dhe të ishte ishte vështirë në kohën, kur kam hikon, që atë herë, e adhe ja, vajzë malsie, janë ca... Uh -huh. Edhe, Si fillim ishte ajme një moj, për fëmite mi më bëdha një, pa të marrë një, që shkatrimi sistemi të konë. të kohë, pa të marrë një rëpartu shtarak, më liroj një hyrje, është jeshtë me më një mu si njëri, por pas taj pam që Marinella kishte nevoj për më, unë, për fëmite mi kishte nevoj për një pështetje me pak fjallë u bashku në bashkë. Pra, është edhe një lojt detyrimi moral për të ndjerin që i hiku nga kjo botë po ta. me kokën pas. Do klasin pak edhe për momentin e largimit nga jetat të babaj të Marinelës, sepse do këtë që një largimit dhim shumë për a jetin të se qëfar polin po të pas. Me gjitha të e ka ditur në një farë mënyre se me qëfar u po linte dhe me qëfar kishtë të bënda. A, Por ju zonja i re në kam, pësoja hmm? t i e dinte këtë që. Falem kërit. Nuk ti që Uf, uh, ke një loj lëshmërie kur fletë për fëmijët e tu, ndërko ke një loj malëngjimi dhe dhimbje në shpirë kur fletë për marinelin dhe kjo është veçantia e kësa historie. Pra ndaj më bëjmë për shtypje zonjat e rralla si puna jote, që janë të pakt, atë pakt të mjetën time, personale, ato që unë takoj. Falem derit, por marinelin për mo është pjesë i shpirëti timi, dedikova jetë në kësaj vajzat. Fëmijët e mi me sakrifica janë se Marinela ka qenë diskutohet, diskutohet ka qenë uh -huh. shumë edhe kam thënë një njerëz që ma Marinela është hera me pak fjalë. Se kam mësuar edhe është edhe edhe se është smun i di ato tekat e veta detyrimisht. Edhe fëmijët e mi janë me kam me dorë, din të han, din të shkojnë këtu ushqime, kurse kjo po si dhe ushqim nuk di shkojnë. Ja, Marinela ka qenë mbështetje për tre fëmijët e tua apo jo? Ka qenë shumë mbështetje. Ka qenë marrëdhënie e fëmijëve të tu me babain. e mirë. Unë s'kam shkuar ndonjëherë ke shkolla fëmijëve të mi. Nuk e kam ditë se ku e kanë shkollën, gjithmonë është kujtesë këj për fëmite mi. Kështu që unë nuk mund një akte shpinën Marinelës. Jo, vetëm se ka bërë këj për fëmite mi, për Marinela pjesë e trupit tim. Ah, sa bukur e këtë e tërguat. Kër isha në Francë, kër u këtheva, mamajtë në motrat e nanë të rizës për 4 muajtë, s'kisha drejtë e vija të rizës për 4 muajtë, se s'kisha drejtë e vija mm. pa më karta. Edhe ku shkova e morat në atë ishte për gjumë shumë, më tha, është trik, ku ishte, ku ishe, dhe ju puqën atë lotët, kështu. Pra i kështë munguar dhe të? A i ka mungu shumë, mujnë e parë ka qenë shumë keqë aty, motrat e në antërizës ma ka majtë në në njërë të përsosur, por në kanë për një fatë kohor shumë shkurë dhe mamaj, nuk mamashin do të më shumë. Mm -hmm. Mirë, duke qënë se uh, fëmijët e tu kam pas një raport, uh, jarëzakon shumë e uh, kuptojme dhe emocionet, pa dyshim këtu jemi si në shpi, zonja Irena, dhe veprimet mund të bëhen të lyrshme, dhe pse jemi dhe. Në, në program edhe në transmitim live dhe të drejt për drejt nga kjo studio. Zonja Irena, do doja... Uh, Folëm për takimin të, të në të parë, për mënyrën, do mos dëshmërin, se si e njërë me babajnë e Marinilës, e kuptuat a i tjeshtë zjati dorën, sepse kupton të shumë mirë se qëfar do të thotë një grua e vetë me divorcuar me tre të fëmi. A tu e kuptuat që edhe fëmi e të kishin nevoj për figurën të... e këti zotrije të pa. nderuar, tashmë i larguar nga jeta, por edhe Marinila kishin nevoj për ty si qka edhe në këto momente. Ka shumë. Ndallëm pak, e, kur mësuat se si në najsaj biologike kishtë e braktisur, si e mësuat ju uh -huh. këtë historie? Shqish, më kanë thonë, e kanë braktis, nuk, nuk jam interesua si jarë. Por mami vetë ka pasar dhe takon të kur ishte baba maraj në gjallë. Uh -huh. Vinte rralë, po vinte, takon të masivtish, nuk ka të ma. E ka marrë disa herë në telefon, se sinqerisht më të shumë një masaj. Jo me aprish jetën asaj, po tjeshtë të i jetën marrë i nejlas. E mban mund takimin e parë të një nënën që po e riste, me nënën që e kishtë të siel në jetën. Mban takimin mund të pari me zonjën po? Po, si ishte? Uh, ishim të tjera, me të tim shoq me ba me Marinellës, uh -huh. edhe jo për kalon të, ti është thiri, i thiri tim shoshi. Edhe unë gela nuk e dija se kush ishtëm, tha i më shoq, thash ma me Marinellës, i thash dorën, thash Marinella ka nevoj për ty. Jo, tha, unë si jam ma me Marinellës, ma me Marinellës jeti. Unë nuk e di se kur qanë, qa do me veshë, qa do me hangërë, më preku faktikisht me ato fjallë, më dhatë një, një presliqë ke marajnela, me dhatë një nuk e di se si thëmë. Edhe më shumë e pata shoqë, se sa procesin e punës i ishim, i thoja ke derën hapë, ke marajnela, ka ardhisa here, ka majtë për drekë, ka nejtë, ka hikë, pa problemë mas vdekis tim shohet që u prishën mardhanjot me njëra tjetën, nuk i di sepse, nuk e di arsua, ose kishtë e frikë që unë mund t'i lej vajzën, unë i pata thamë vajzën nuk t'a lej, edhe me dashti nuk t'a lej se nuk, nuk mund shkëputam, nuk e dija se të shkojnë Fransë, nuk e kam e nuk se sh... do të shkëput shanga fmit mi, po fmit e mi dun afer. Sa më tha vajzën mamë bolë, besoj se bolë të këna lëve marinilën, unë kam nevoj për mamin tim, sa është mamin me kamë me dorë. Opet, fëmijët e tur, qëfar raporti ka, ka në motrën e tyre? Ka shumë të mirë. Shumë të mirë. Shumë të mirë. Po Marinella, sa i mungojnë Marinellis? Shumë. Në sa vitesh janë në Franca ta? Shumë. Ato vinë, herë pas herë. Uh -huh. Po Marinellis sa jërë të bjerë telefonit, thot është eri, soni, sa i mirë. I mungojnë uh -huh. shumë. Tre fëmijët e mirë. Plus i kam edhe 4 një për që për ato e ndjejë dhe për ato shumë mungesën. gjesën. Ju po e tërgoni në mënyrë të ndjerë, sepse e tjilë ka qënë jeta juaj, por me mardëni të jarë të një grua e heroinë si qeni ju, të një grua e të veçantë me një zemë shumë të madhe në ndim të marinelës, por edhe të fmidhe të tu në lidhje me motrën e të tërë. Do doja të ndaloja pak të momentet e vështira që ti ke kaluar njësë, sepse dhe ah. me di që Marinela ka qënë edhe shumë edhe unë shumë, nuk e di në qofë se vazhdo të jetë, ka shumë agresive sa, sa jo, që ka qënë më parë. Tani nuk është agresive, është shumë e qetë. Po, që në bazë të dekës babaj. Po, sa shkova ki doktori, thash mm -hmm. Marinela, shumë e qetë, ati ki lujtë me në gjithë, dhe e më thonë që ma qëtëso, ti po më thurë së është e qetë. Më më shqëtëson të qetësia Marinelas. Mm -hmm. Por, kështu ishte thati Marinelas, a ra, nuk e di se pësë a ra. Si e përkujdesur në gjithë të vite për Marinelën, se nuk janë pakë, janë 28 vite? Janë dite. shumë vite, shumë net pa gjumë, me një syflej, si unë tjetër e majtë që në në Marinella ka momente që nuk fle fare, ka momente që nuk do të haj fare, ushqej si pepë, ose do t'im shëfë gjithë të gjithë, që i hatë gjitha, pas ta i vje një moment që do t'haj shumë. Si masë, thush, janë bot doktorri Marinellës. Uh -huh. E ke pasur të vështirë për shtatjen me Marinelën për t'i kuptuar dëshira të vështirë? Në fillim ishta, nuk mund fejnë. Sa ka zjatur kjo për shtatjen e ko? Nuk e majmen, për... U për shtatjen shumë shumë? Shtatje. U futën botë e Marinelës, u bëllë nga si Marinela, pilet njëri më tha, një për më shqiat një lagjë, tha, ti e maj që menë me se Marinela, tha, shpo që e shumë dhe që menë me si bëjdo të Marinelës, një mm. smetin. Kështu që janë futë gjithë mund botën e Marinelës, që ta disi që farë do Marinela. Dhe ka dashur që në momentin e parë, Marinela pa, që pa, ka parë? Pa, pa. Mm -hmm. Gjitë mund më thot mami. Pa. Dhe kur smuam, muam, se deturimisht, herja diskale bëm punën e vetë, ka krizat këshia. Ajo ullet ke krevati, nuk më levis nga krevati dhe i këputën ato lotët, ajo ta këputë shpirtin. Në është një angjull, një angjull që ka nevojë për shumë dashuri. Pra në momentet e tua shëndetësorën, mos më thuaj, në ato krizat të vështira, ti ke Marinela në afer. ka më E cila, besoj nuk bën ato prapsit. Jo, uh... Rri ullet, ullet e kërvati, vjen e djalit me e marrë disa eri, nuk lëvis, i them leje këtu, leje se nuk lëvis, lejla pa unja allu, nuk qot nga kërvati. Doja të dhja, sa ka mundur do të me natyre në saj shumë të vështirë Marinela, që ju të kuptoni që ndoshta keni një rol të rëndësishëm në jetën në saj, por një kosisht që edhe nëna biologjike i mungon të flasë në atë të një. I mungon shumë, sa herë, është sa herë është mund, thotë kusht në ita, dhe që në në të në ita, më fali që përmeni emrin, mm -hmm. por uh, sa herës mund e përmeni. Kërës ne i të thotë? E, e kërkonë sa herës mund? E kërkonë sa herës mund. Që ajo është 35 vjeqë? Sa herës mund ajo e kërkon. Ja keni tërguar nënës? Ja kam tërguar. Qëfar thotë? Asë Si shikon mardënin e nënës e vajzës me vetë vajzën? Si shikon? Do ke qënë se... Ka kaluar disa dit të kjo për dreka, dherka, ka shëndruar disa orë me vajnë? Nuk e si ndja. Nuk e ndja? Nuk e ndja. Me njimim, nuk e ndja. Do të më fali, se nështë ta... Do të shikoj këtë emision, por do të më fali, nështë ta përflase edhe kotë, por unë hajme një lukë me marinilën dhe një pjatë, që ta di se ku ngopet marinilën. ngopet uh -huh. barku im, ngopet barku marinilës. Erdi ditë për drekë d dhe... Mërë të lukën dhe vetë, mërë lugën lukën dhe marinelës. Që që mi gusë, të shërera, re te lefë, mërë mi lukën dhe u shqe vetë, vetë tate dhe marinelë. Më falën se po flasë kështu shumë hapur, uhum, po... Jën shumë jën hapur, <laughs> dhe, në shumë hapur, në zemër përmenimin tima janë nuk e ndjanë, se të ndjejë, do më kishtë e një mu. Do të kishtë e një muarë, dhe sa fmi të tjerë ka zonja? Nuk, nuk ka. Nuk ka fmi të tjerë? As nuk bon Dhe nuk bënë më fmi, është vetëm marinella një jetën e saj? Po, ka fmi të burrit. Po, qëfar e ke mundur të kuptosh si grua e a Më më duket se i shohë që është një burë të të rrimë, sa e kam njoftë. Në familjen e kësa janë, kërës vajzë, kjo është një familje përsosur. Sa mami i kësaj, prase të vdiste, vite shumë shpesh në këta konte dhe ullë të një gjujë thonë sa qime flokut ke mund, ashtë mira i rafshin fëmive të tuj, gjyshe mrej Nuk e di se qaj pëngon, në është asë ndjan, në është asë, se se donë. Ndo është, më po të kishtë dash do më kishtë një mu. Dhe në këto të të vite... Që nuk do isha këtu sot, më të, o, të Dhe në këto të vite që është larguar babaj Maranilës nga jeta, ajo nuk ka as një loj kontakti me ju? Jo. As fizikisht? Jo, jo, fizikisht na e du, nuk e du moralisht, as nuk e du ose mund të është... Në përmi telefonit, keni kontakt? Mi kam bëll. Ti kam bëllur telefonat? Kam qanë lidh me në telefonit ose me Unë për momentin jetoj në golem jetoj me qëra, se marin e një qëtësi absolute në Golem, edhe mu shkova për pak, shkova oh. për plash, për 15 dit, edhe nuk ja prisha ma qëtësin, e në Golem ma, mas një viti që shoqë, ne nejtëm në një kafe, të trija, i laj i 50.000 lakshë, marin edhe aqë, ja di, nga ka vite, që jam, nuk, thashon, nuk kam nevoj për, met, për lek, Mi dhe në marinë e nuk kisha shumë nevoj t'i jetë të, të dashurinë e mamës vetë. Në këto të vite ka kërkuar marin një Kur është smur? Vetëm kur është smur, atë që ju përmëndët. Po kur nuk është smur, nuk e përmëndët. Ose po pa një zonjë që është që qim... mund të përgjasi. Mund përgjasi. Kur po pa t'i flok bjohën dhe po që është në të neta ime. Dhe ju besoj se i kene dërguar mesajë telefonike zonës që... Kam kërku shumë. Uh -huh. Vajza po në Francë është lidhë, i ka shkujt shumë e mele, motra në Greqi, nuk, nuk është përgjishë kërkuja. Se si kjo heshte, pëse këndarje duke qënë se nuk ka dodhër absolutisht asjëmë me visitë të dhjëtë. Jo, për mua, unë da si herës kam bërë fjalla, si herë nuk e ti. Me gjitha të nëna e vajzës gjithmonë të është mirë njëse, se qënë ta kimin e parë që e përshkrove, të dha një loj pozicionë në jetën e marinelës. Nuk po po, zdiskutohet, është mirë njëse, por nuk duhet të jetë mirë njëse dhe mu, du të dojë e vetë. Nuk kam nevoj me më thana si fjalë të mirë. Jeshtë Qështë nëra... kisha nevoj për një firmë të saj? Që unë në është anë mund të kisha marrë vajzën në Fransë. Edhe mund kisha marr Frans. po, qo, që, ta këtë, të kisha marrë vajzën në Fransë? Po, në rrasë... Që se të jepë këtë drejtë? Tani, unë nuk i dhja më më prandon më Fransë, po. se nga që vajzën ka marrë në nën kujdesari. Po, po të pak në kishim levis me 2 mui, me 3 mui, me vajzën, nuk e kisha lanë në prirë. Unë nga s'kam lanë qëndër, institucioni, sa privatisht, sa ke bontrat e nënë të, në të, në të rezis, me lanë vajzën për një mui, ose për 10 ditë. Uh -huh. Kështë unë nuk do kisha, nuk kisha brendë në prej institucione, edhe unë nuk kam as shumë lek, as forcë, as, as uh, koë për me brendë në prej institucione, me të ndrejtë. është problemi juaj vetëm që keni për momentin, por ju thatë që në namë Marinellen e ka braktisur 2-3 muesha, edhe ju e keni vendimin e gjukatës që bashkëtu e si juaj është divorcuar me pa. zonjën dhe kujtë jakalën gjukatëa kujtë destarinë? Bëj e kalën të jatit. Pra, dhe në këto momente ja kalon babajt, por babajt është kërguar nga kjo jetë të vitë më parë, është këshua po jo? Pra, unë e kam. Zonja, ka paguar vetëm tjesht dhe të rrimë ushimor, i është i qure drejta për ndrimit, që farë ka përdo? Nuk ka pagu dhe të rrimë ushimor, me ka të si uh, im imë shoq, për para se të shkoja unë. Uh -huh. Asa i ka pas lanë shtetin atë ko 4 mjesa lek, nuk e të kam idejnë se sa, unë për vetës ka si, një një lekshën, nuk ka pagu asirë, gjithë. Në po. atë vendim gjukate, keni vendimin e gjukatës? Këtu me vetës. Ek. Jo, me vetë po, jo, po, por e keni po, vendimin e po, gjukatës po, për vart. ta ledzuar thjesht dhe për të ditur Eta. që jeshe qërë kujtësarja u shtrimit të drejtës prinderor e kësaj zoni që ka praktisur vajzë? Nuk ka qënë hek. Nuk i ka qënë hek. Jo. Po, nuk ishtë hequr, me gjitha të gjukata ka vendosur në atë kohë se ato, uh, ato para që 4.000 lek të vjetra, por që babaj kur nuk e ka kërkuar dhe ta konvertoj pikërisht me kone ta nishma. Mirë, do ndalojmë tu sepse nuk është i vetëmi problem, unë do flasë pak edhe për raportin e Marinellës me babajnë e saj për para saj të ndronë të jetë, por vetëm pas pak, zonë, sepse më duhet të galojnë në një apsirë të shkurë të publicitarë.